Legend e internetit shqiptar, stil jete luksoz dhe paksa telashe. Mbahuni fort. Kozak Braçi po, ndoshta e keni parë fytyrën e tij, ose të paktën titujt e tij. Ai është djali që përzjeu famën në TikTok me polemika, duke shfakur gjithçka, nga makinat luksoze e deri te fermat e kanabisit. Kritikët thonë se videot e tij ngjanin shumë me udhëzime për shkeljen e ligjit. Por a e ndaloi kjo ata? Sigurisht që jo. Ndërsa ish policët tundnin kokat, Kozaku thjesht grumbullonte më shumë ndjekës. Flasim për fuqinë e influencuesit, apo jo? Gjigantët e mediave sociale? Ata e lanë materialin e tij të qëndronte, duke ndezur një debat të tërë se çfarë është tepër larg në internet. Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar madje hodhi idenë e punësimit të influencuesve për të kundërshtuar mesazhet e tij. Atëherë e kupton që ke bërë buje të madhe. Ai ka pasur edhe drama në jetën reale, siç ishte rasti kur u raportua i rrëmbyer nga familja e tij. Dhe më vonë, një përplasje me policinë. E doni apo e urreni Kozak Braçi? Disi të na mbajë të gjithëve duke e ndjekur. A do ta ndiqni ju atë?